Shkues ndëruar, tash jemi rrugës për një vizitë te njëri nga vëllezërit që është pjesë e këtij projekti mbështetur dhe atje do ta bëjmë edhe përzgjedhjen e 10 fituesve të kuizit të fortë. Tani pa humbur kohë, do të bëjmë përzgjedhjen e fituesve, shohim kush do të jetë i pari, cili do ta hap këtë garë të hajrit dhe të përeqetshme. Shohim numër 1 është Emetul Wedud, pra fituesi i parë. Shpresoj se do të ketë dobi nga dhurata e cila është dhurata e dijes, pra dhurata më e mirë që ka mundësi me adhuru dikujt. Shohim fituesin e dytë. Fituesi i dytë është vëllau Kenan Isenaj. Siç edhe ju kemi lajmëruar, për të marrë pjesë në këtë garë ka qenë dashë të ipët përgjigje sakt, të shkruhet kjo përgjigje në YouTube dhe po ashtu të jetë personi që ka marrë pjesë ta ketë abonuar kanalin tonë në YouTube. Ta shohim numër 3 kush do të jetë. Numër 3 është një emër pak se aq i dashur, Moti në Podujev. Kështu pas ka vendosur ky vëlla apo kjo motër që t'ia lë emrin kanalit të ti apo akontit të ti në YouTube. Ta shohim të katërtin. Numër 4 është Umeti Islam. I dëshirojmë suksese. Shohim të pestin. Fituesi i pest është, e ka vetëm emrin, është Ismail. I dëshirojmë suksese edhe Ismailit. Shpresojmë se përgjigjet pyetjet tona kanë qenë të lehta dhe sa do pak keni përfituar nga kjo garë e cila shpresojmë se do t'jetë e hajrit dhe e bereqeshme për ju. Ta shohim fituesin numër 6, është me vetëm me shkronja, është SZH, apo mendoj se është S dhe G. Kjo është numër 6, të shohim fituesin e radhës, numër 7, kush do t'na vjen? Numër 7 është emri Hasan Braha Oficial. Jurojmë edhe këti suksese. Fituesi i 8, kush do t'jetë? Fituesi i 8 është Kristi 2002. Normalisht emër po simbolizon se nuk është musliman, po ndoshta vetëm i ka mbetë kështu emri në akont. Megjithatë, vazhdojmë, e shohim numër 9, kush do t'del? Fituesi numër 9 është Maksun Hasimi dhe kam betur edhe fituesi i 10, cili është edhe i fundit në këtë garë. Fituesi nr. 10 ose fituesja nr. 10 është Alejna Asani. Dhe me këtë bëhet edhe përfundimi i kësaj gare. Këta projeshin 10 fituesit e kësaj gare të bereqeshme, të cilë ju dëshiroj sukses. Si dhe shpresoj se ata do ta marrin këtë libër me kujdes, do ta lexojnë, si dhe do të përfitojnë prej këtij libri, e pse jo edhe të bëhen hafiz, ta mësojnë Kur'anin përmes duke u mbështetur në këtë libër të dobishëm. Gjithashtu, edhe ata që nuk kanë arritur që të fitojnë në këtë garë, mos ta humbin shpresën, për arsye se kemi edhe gara të tjera, siç kemi lajmëruar, do të ketë edhe kuize të tjera në këtë projekt tonin dhe me siguri se në njëri nga këto kuize do të arrin të marrin ndonjë vend dhe pse jo edhe ndonjë dhurat akoma më të madhe, akoma më të rëndësishme se kjo e këti kuizit të parë. Mos të harroj, para se ta përmbyll, që ti falendroj gjitha ta që janë përgjigjur, kanë qenë me neve, po ashtu dhe ti nxisë të tjerët që të marrin pjesë në gara tjera që do të vinë dhe po ashtu ta shpërndani sa më shumë këtë video dhe video tjera që do të dalin nga ky projekt madhështor, në mënyrë që së bashku të jemi të gjithë në një rrugë e cila na drejton tek Zoti dhe s'ka dyshim se kjo rrugë është rruga e fjalës së Tij, rruga e Kur'anit. Mirëmbëjtje dhe takohemi në episodin e radhës, si dhe në kuizin e dytë të këtij projekti madhështor.